Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 4, nderuar teleshikues. Shtëpia që normalisht do të jetë stre më e ngrohtë, me sa duket kthehet ndonjëherë në ferrin e vërtet. Kjo është ajo që ka ndodhur me një 35 vjeçar në Tiranë, i cili ka ngujuar bashkëshorten e tij, ka ngujuar dy fëmijë dhe më pas edhe nënën, duke mos e lejuar që dilnin nga shtëpia sa herë që i largoi. Burri me profesion ekonomist kishte instaluar kamera kudo, në çdo cep të shtëpisë, edhe në dhomën e gjumit, edhe mbi kokën e krevatit, përfshir derën kryesore, dritaren e dhomës gjumit, tualetin, gjithashtu për t'i dhënë si pasi siguri familjes, pasi kanosej nga zërat e këmuret apo nga armiqtë jashtëm, gjithçka ishte me sa duket në kokën e tij. Gjithsesi, dhuna ishte bërë aq e padurueshme sa personat brenda shtëpisë së tij, bashkëshorten mbyrë veçantë, kishte menduar edhe vetvrasjen. Dhe gjitha kjo zgjati për më tepër se një vit e gjysmë. Do mundohemi ta kuptojmë më tepër këtë ngjarje të rëndë e cila realisht ka shqetësuar opinionin publik që nga dita që është publikuar javën e kaluar. E më pas, në pjesën e parë të emisionit, do ndalemi vetëm për 20 minuta në një ngjarje që është ngjarje për gjithë shqiptarinë, është një ngjarje e rëndësishme, një moment historik, ka të bëjë me faktin që në Maqedoninë e Veriut do të kemi për të parë një kryeministër të Shqipërisë. Talat Xhaferi me 65 vota pro u votua si kryeministër për 100 ditë të ardhshme në udhëheqjen e qeverisë teknike në Maqedoninë e Veriut. Dhe në këtë pjesë të parë ne do të merremi rreth 15-20 minuta me këtë çështje, me dy Skype që do t'i prezantoj menjëherë pas panelit. Në panelin për ngjarjen e rënd të Tiranës do flasim me Klodiana Lalën. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe, gazetare, emisionin në shënjesën në News 4. Neli Demi, mjek psikiatër, mirëmbrëma, doktor, mirë se erdhe. Altin Azizaj, drejtori i CRCA-s, mirëmbrëma. Faleminderit që rikthehesh Azizaj, Lidona Daci, gazetare, Klan News, mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me mua të gjithë, ju kërkoj pak durim për 15 minutat e para. Në linjë Skype me mua është Seladin Xhezairi, analist politik në Maqedoninë e Veriut, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe përshëndetje për gjithë mysafirët e tu, Eni. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua. Ilda Zhulali, drejtuese departamentit marrëdhënieve me jashtë, Partinë Demokratike. Mirëmbrëma, Ilda. Mirëmbrëma, Eni. Faleminderit që jeni me mua. Shohim një material të parë që ka të bëjë sigurisht me Maqedoninë, me ngjarjen Maqedoninë e Veriut, ku shqiptarët për të parë profesohen me kryeministër. Një dit pas votimit në kuvend, Talat Xhaferi mori sot detyrën e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut. Në një konferencë për mediat me paraardhësin e tij, Dimitar Kovacevski, Xhaferi tha se kushtetuta dhe ligje do t'jenë baza e çdo vendimi që do të merret në qeveri. Alianca me SBA, BE dhe NATO, shtoi Xhaferi mbetet prioriteti qeverisë së re, teksa theksoi se nuk do të mungojë funksionimi institucional në shërbim të qytetarëve. Mbajtja dhe avancimi i partneritetit strategjik të Republikës së Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian, me Aliancën e NATO-s dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si qëllime strategjike të pranuara që nga pavarësia e shtetit, mbeten prioritet primar i qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ndërkohë, ende pa e marrë detyrën e kryeministrit, VMRO, DPMNE-ja opozitare doli me një komunikat ku zotin Xhaferi e quan dezertor, ndërsa Lidhjen Social-Demokrate në Pushtet, një parti tradhtare që i adhuroi shtetin BDI-s. Megjithatë, VMRO, DPMNE ka dy ministra dhe tre zëvendës ministra në kabinetin e Talat Xhaferit. Ligjvënësit e saj abstenuan gjatë votimit të djeshëm të qeverisë teknike. Përveç se kryeministri i parë shqiptar në Maqedoninë e Veriut, Talat Xhaferi ishte edhe kryetari i parë shqiptar i parlamentit pas pavarësisë së vendit nga Federata Jugosllave dhe ministri i mbrojtjes po ashtu. Qarqjet nacionaliste maqedonase kanë shfaqur mosdurim ndaj tij si shqiptar, por edhe për rolin e tij si pjesëtar i ish ushtrisë çlirimtare kombëtare në vitin 2001, ku erdhi pas një karriere si oficer i ushtrisë së Maqedonisë. Zoti Xhaferi ka qenë ushtarak edhe në atë që njihej si Armata Popullore e ish Jugosllavisë. Ai ka mbaruar studimet master për shkenca juridike. Bashkëpunëtorët e tij e vlerësojnë për profesionalizmin dhe punën parimore. Qeveria teknike e drejtuar nga Talat Xhaferi me mandat 100 ditor u votua në kuvendin e Maqedonisë së Veriut me 65 vota pro. Xhaferi do të udhëhejë qeverinë teknike deri në zgjedhjet e jashtëzakonshme më 8 maj. Atëherë, e filloj me ju, zotë Xhezairi, kam një pyetje. Talat Xhaferi, si thamë, shqiptar i parë që merr detyrën e kryeministrit në Maqedoninë e Veriut, si është pritur kjo nga politika aty, nga publiku aty, dhe çfarë do të thotë për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut?
Dhe mend të eni se kjo është një ngjarje, do të thosha, historike si për shqiptarët këtu në Maqedoni, por edhe për vetë shtetin e Maqedonisë Veriut, dhe në një farë mënyre provon maturimin në rast të parë të klasës politike, të elitës politike, pikësfari e asaj maqedonase, e në veçanti të leadershipit të Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, e cila para mëse 3 vjetësh arriti marrëveshjen me Partinë Bashkimi Demokratik për Integrim të Ali Ahmetit, që në 100 ditëshin e fundit kryeministri të jetë shqiptar. Natyrisht se kjo, duke marrë parasysh se siç u tha në kronikën tuaj më 8 maj, përkatësisht më 24 prill, Maqedonia organizon zgjedhjet prezidentiale.